Jesi! A pushove, a u çove, kon e pave, pse e pave, çka A ke pushau? A ke pushau? Po. Mirë. Mirë. Kon e pave, çka tha, pse të tha, a ta uroj, nëse s'ta uroj, pse nuk ta uroj, çka ndodhi? As njënën he, sa në s'më ka ndodhë, as ondër s'kum pa veç kum flajt. A po? Ku e puthja e mëngjesit? Qa kjo mospërfillje? Mua. Po ma halal, po s'kum pi hala kurgjo. Halal e ki katë më katë. Nuk i funksionon puthja akoma, se s'ka pi kafe. Se ke pi kafe në sabahit? S'ke pa, nuk e ke pa. Do po vazhdo. Ja. Po. Ma ka qitë nuse Alba. A marrë, a marrë, a A je sigurt që me sheqer? Po. Mos pash me naj vegit. Ja, mu s'ka ndodhë ma bushtë, ja. S'ka si interesa për me. S'ka si interesa për me. Është në pyetje momenti. Të t'jam thot, ti me tokë, sot e nesër. Dolce, ke marrë ngjyrë po më doket. A jeni çu herët herët? Qysh jo? Mua më, më ngriti ajo kënga rumune, no ma no ma je, no ma no ma je, no ma no ma no ma je, Pankreasin, more vesh, bash me mëlçi, Lavdinoti shkoj, bash me mëlçi ngjyrë portokall, mëlçia ngjyrë e zi, të gjitha nuancat, ku mos më çu. Labi sot do jetë në studio. Ka më që zë kongën, a? Jo, në TikTok më. Po jo kymi, oh, oh, merë me këto. Labinoti. Me këtë, do ta luj mend, shma e mend. Me që filloj të merret edhe me apartamentin tim. Tha, ku edhe që të llaf e njiva, Do të themi llaf, tha, që s'do flesh gjithë javën. Mos e prish tripin. Mos e merr me gjana të jo, pavlefshme. Po, kjo është për qeshur, po, jo, kjo, kjo është me kajt për ato, me kajt për, Ky është humor, është për njerin që e tha të burë. Si llafet fëmijëve kur na dal para mahallës që kanë thonë nona jote s'ka fustan të kuq e jemja ka. Bravo, babi im është më i fortë se sa Po. joti. A pe më jam shu vesh djem, atë dhe jotja së vesh. Më falë, unë sot nuk jetoj me të tashmen. Sot i kom 16 vjetë. Që ka ndodhë? Që sa ka ndodhë, te pa zotin. Jam këtu në periudhën më të mirë. Me Oh, vetë dëshirë, në 96-ën sot jam. Unë i pas në sa vjetë, Ardit? Ti s'ke ekzistu. 5, më 96, 91 jam. Sa i ke pas 5 vjetë? 5 vjetë. Qashtu, 5 i ki. Kasandra Autolu. E. Autolu Kasandra. Po, po. Po pi kafe turke. Po, po, nga Nusa Alba. Mm. Çuar ditë fut me të bo. Edhe unë pa ty po ja ta ti dhe këtë. Me këtë gjysëm kafe. Po jam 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 duke shijuar ende jam në tingujt. Zotin edhe unë. O zot. Momentet më të mira. Të mira. O. Moje mire. Me ebre, ose përzi mejr. Majr. Jo be majr, mejr. Po Tetova majr e ka. Po une, une se... Po, po ti e Gostivar. Po qashtu, me e kanë, mejr. Me e be thuje? E njëjta, vetëm ndron zanorja. Në vend as e. O, bradet. Mejr. Edhe ne kënduam uh, Dirty Dancing, kërcyem Dirty Dancing, gjysma gjysma se nuk e mbani mend. S'kum një asnjë muzikë, moj. Dirty Dancing, Dirty Dancing, u çuam dhe s'e mbani mend. Unë zakonisht e një muzikën e parë. Po Arditi performoi shumë mirë. Si gjithmonë. Edhe dritat kur dheze normal. Unë isha, si është leading role? Jo leading, uh, supporting role. Jo, valla, ça dush të leading role ishe. Dhe ma vete. Supporting role, unë isha. Jo, ti ishe leading role. Ti ishe Patrick Swayze në version Gostivar. Në versionin shqiptar. Shqiptar, po. Ti e ka pasur Jennifer Baby. A, shumë e lezetshme. Don't put baby on the corner. Don't put baby on the corner. O, dili më kënaqi. Lukthin. Jo dhe çfarë lukthi. Jo lukthin. Pankreasin. Një organ që... Tëmthin. O mos ma përmeni tëmthin. Ti që ka, unë kena po, një ty kena po, më shpënetkën po. Shpënetkën. Shpënetkën. E kena bo na një llaf. Sa shumë po bie Apo një, një gjuz, një gjuz goje muhabet e kena bo në lidhje me. Po. Pe din ti. Po. Se një parë që duhesh me e bo. Po, u kry. Mos thuj që nuk të kom thonë. Mos e lena zhatë, se ato është tomë të sen i papara E, unë duhet ta çoj tani. Amo, Me shumë dhimbje, po, po duhet ta çoj. Se ngela me bizhame, më zuri dreka me bizhame. Unë asnjë simptom s'e kom pas, asnjë. Po, A 36 i kom pas. Sa prin, po kur ma ka pru kesën, sa që kjo shpuzore. Ajo s'di qysh ka nejt, kur don zoti me të dhonë imën. Një gur prej asaj me dalë në zorën e trash, sepsa edhe tungë. Infektohet gjaku edhe mirupafshim. Prandej... Baba do të më barë si dalë. E, nuk, se, pri, za, nuk, nuk është kot proverba popullore, se një vogël e bon problemin e madh. Ti mundesh edhe mos me hek me lapras, laparoskopi, po. me robot e hek, po ka gjasa që me t'u formu prapë. A une, klasik, e kom hek krejt. S'kom e najtë unë me bajt gajlen apo bot apet, apet. Psht, i hina dhe hajt qa. Dhe jemi për mrekulli. Ke parasysh? Po. E. Shkoj të ha një gojë bukë se... Darling, I love you.